Përshëndetje shqipe, mirë se erdhët me një video të re në kanalin tim. Këtu jemi me vllajin prap në një lojë Titans Titans Battlegrounds, Ula zërin ti dhe hajde nisim lojën. Ok, un kam vënë dhe hakun, po kur të jemi në vështirësi do e përdor. Do loz me vllajin, un kam Aquamanin, ok, që nga të fortë këta. Që nga të fortë këta fizë dhe pyet. Edhe kjo është lojë shumë e bukur, nëse doni ta lozni, provojeni. O, pas e pas kam këtë të madhin, ose ky. S'kam shumë internet, më duket. Ok, po ndihmon ky me e vrasë. Ky ka shumë jetë, çuna, prandaj. Opa, ky do më vrasi mu. He? Mos ma vjedhi njëri killin, o çuna. Ok, çuna. Ok. Ku vajti ai? O ja ku qenka. S'kam internet më duket. Ku është ajo? O ja ku qenka. E kapa? E vrava, çuna, ça talenti. Ula zërin, thash unë, o çun. Paska shqiptar këtu, çuna, prandaj. Një thrita unë shqipe, ku jeni? Ulja zërin, Samuel. Ulja! Samuel! Se s'po merr ke vesh. Unë i them ule ky. Ok, mirë, bo. Çuna. Do vrasim këtë, o çuna, që nga bro lëvizi tash. O çuna, të përdorim një herë fly, çuna. Ja dhe vllai im, dhe ikim ta vrasim tash. Nuk më intereson, loja është me të vrarë. Pusho, burr, ça ke, o vlla? Po ça ke, o shoku im, a është loja me të vrarë? Po dil nga loja, po deshe, pra. Po vrasim edhe njërin. Unë, rekordi më i madh që kam bërë unë është 24 veta, çuna. Aq shumë. Gjë nuk, e, po, e vërtet kam përdor cheating unë me i vra 24 veta se pse janë shumë veta, çuna prandaj, nuk i vret dot. Më thënë i vret, po që lojtar i mirë. E shife, burr, këta të vinë shumë veta për njëkohësisht, prandaj them. Unë vdisha GG, çuna se ai ishte shumë i fortë, prandaj nuk e ishim ça t'i bënim. 735 coins, ai bie të marr unë 11 tonke ca. Edhe 11, 8, 22. Ok, çuna, nëse ju pëlqen loja bëni like, subscribe, shtypeni zilën. Edhe le të vazhdojmë me videon. Ne kemi nis. Ja dhe vllai im duhet ta ndihmojmë, se çfarë po bën nuk e di, po thjesht duhet ta ndihmojmë. Ok, po vrasim veten këta, unë i mora tërë killat e këtij, ta. Opa, o, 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 Gango, Gango. Gango, do të vras Gango. Shi, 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 Gango. Or. Okej, po shikon prapa, jetë se mos të vrasin. Okej, çuna, unë do ndihmoj vllajin, hajde rrim bashkë, ne, ne jemi teamersa. E, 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 e. E bëre kot. O, çuna, çuna, se na erdhi njëri, po shikoja për... Po shikoja për emote unë, edhe na erdhi ai ne, e vrava unë. Vrava dy njerëz, më duket. Opa, na paska erdhë bossi, çuna. Tani çuna nuk, unë nuk dua të përdor flajm, po... Ça të bëjmë që duhet ta përdorim ndonjëherë. Kujdes se janë ca njerëz të fortë, janë vrau. Bro, Samuel, a tham që jemi ti. Ti më vrave, se më gjyte me ata, ajo të 24 damage. Pse rren? Do ta provoj mirë me flashin të lozim. Ok, më pas kemi rënë mu këtu, prit, ja, mu këtu që janë nga dhe ky. Ok, çuna, se po e vrasim, nuk e di pak a shumë. Ok, tash po iki. Vraj i madhi. A, unë duhet flutur. Ok, kur të marr unë ata Aquamanin do iki të fluturoj se nuk bëhet loja sepse të vret kë. Ok, çuna më duket vrava edhe njërin, po. Ja dhe vllai im atje çuna, të ikim ta vrasim një herë kështu sa për qejf. Opa, po ky ore. Ç'po bën ky? S'ka që se e kapa unë pak. E kape ti pak, po çka kape ti, kape ti. Ku vajti? Iku Speedy. O, o, Gango. Po, Gango, unë jam. Po të të bëja unë, vëlla. Ore, është një boss. E di, e di, do iki ta bëj unë me fly kur të marrë Aquamanin. O, bro, unë dua ndim. Ti më ikën mua andej, bro. Jam vran, duket për pak. Samuelin po e vrasim për vete, po. Okej, e vrava njërin, unë. Kam 4 killa, çuna. Tani duhet t'ikim ndihmojmë Samuelin, e. Ok, më vran, mua. Qa të më... Jo, s'më vran, unë s'më pas kam vrarë. Ok, vdiq Samueli, më duket po vdiq Samueli. Vdiq vllai im. Edhe tash unë po bëj këtë, çuna që të vrasim. O mos, oh no, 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 çuna no, ika unë. Se më kanë lënë me qika të jetën time të voçkël. Shi sa shpejt iki, hop, hop, s'më shef dot me. Opa, mos, ik se na hëngre. Mos, o por më vrau njëri. Çuna më vrau, kisha 5 killa, i bie të marrë shumë. I bie të marrë 35, më duket a 30, jo 30 a çuna. 35, ah, aty. Okej, çuna, unë po, po është akoma ai. Pritë çuna, duhet të duhet të provojmë vetëm pak fly çuna. Çuna nuk nuk është gjë e vështirë, por thjesht dua të bëj fly. Okej, çuna. Me që na voni ne si gangstera këta. Kush është ai gangsteri? A është akoma ai roboti? A mund ai roboti tjetër? Jo, s'e nga roboti. Prit. Të vrasim Mikelin. Po, ne prapë do ta vrasim këtë se unë e vras këtë në lart. O, po. Opa, çuna. Po pse e merr killin o burr? Jo, më për ky, majmuni, ku iku? Ja, ku qenga. O çuna, unë do, unë do bëj unfly se nuk... Se dua të los fair tani me këta. Bro, unë kam edhe njerëz mbrapa para, i kam tero, bro, nuk... S'kisha ça të bëja, çuna mora 0 pik. Jo, 418. Çuna, unë jam i pari me killa në këtë server, 27 win streaksa. E kam 27 rekordin tim, kam, o, oh, fut njëra më më shumë, 31. Çuna, nëse doni, nëse e losni këtë lojën, edhe nëse jeni të rinj, përdorni Starlinkun, se Starlinku do ju ndihmoj shumë. E pastaj kur të veni te e dyta, nëse i mani, nëse jeni kursimtar i coinsave, blini këtë, nëse jeni kursimtari, domethënë, nëse jeni kursimtar, nëse nuk jeni, blini këtë, se ky është super i fortë. Ky është shumë i mirë. Oh, e bëra unë pa dashje. Okej, do e shikoni sa i mirë është. Ky është ai që ka vllai im, ja kam blerë unë sepse është i mirë. Nuk është i keq ky. E po, këtë robotin, edhe o mos e përdora pa dashje. Edhe ky më shef mu si noob. Po, ky nuk e di që unë di të los. Ja, çuna. Është i mirë kjo çuna, po jo, nuk është për ata. Ja, Samueli, vllai im, domethënë, pas ka marrë një tjetër karakter. Vllai, ky çuni tjetër pas ka i këtej. Shifeni o çuna sa jetë i heq. Ja, çuna, e shifni sa i mirë është ky roboti? Ja, shife. Kjo makineria i heq na 2 jetë për sekond, unë e vrava atë. E shifni o çuna? Ja, vllai im po më qyn. Po ai se di që unë di ta los këtë, kështu që. O dal, jo. Po ça të bëjmë, ti e krujtë vet. Ja, çuna, kështu i kam mbaruar tëra, tër lekët, kështu. Kështu e lozja unë me këtë robotin. Ky është ky është karakteri i mirë në botën e dytë. Nëse doni, nëse jeni kursimtar blini atë që po më vriste mua që parë, jo vllai im, po ai që fluturonte. Nëse nuk jeni kursimtar, blini këtë që kam unë, se edhe ky është super fare çuna. Këtë do ju ndihmoj shumë. Ky ka dhe dy jetë, çuna, se harrova t'ju them, ky ka dhe dy jetë. Shife, shife, roboti, kund, o, bo, bo, u bë një, u bë një leshari këtu e madhe, se dim çfarë po ndodhe, çuna. Shife, o burr, se dim as vetë çfarë po ndodhe, burr. Shife, o çuna, unë kot më kot po i gjyj edhe. Shife, burr, roboti kundër robotit. O që gallate. Opa, o roboto. Mos o çuna se do na vrasin këta. Bjeri, mos! Unë u ringjalla prap, çuna siç e dini dhe ju. E vrava dhe njarin. Kam 3 killa vetëm me këtë robotin unë. E shihni sa i mirë është ky çuna. Tani, sa të karikohet kur bëni kështu kështu të vegjël, ju që ju hiqet jeta, rrini këtu o çuna, prisni te kjo gjë që keni bërë, sa të karikohet meçi, bëjeni direkt meçin edhe Se meçi ju ndihmon, o çuna nuk Po unë jam kë. Nuk e di as vetë. Pse unë jam zezak? Okej, vlla im ka këtë këtu. Unë nuk bëra. Opa, tre robota. Çuna janë tre robota. Po, po, po. Një luftë, lufta më më e paparë në shekullin e 12, lufta tretë botërore çuna. Mos se na vran. Bjeri, ringjalla prapë o çuna, kush do më vrasi? Mu vrite, vjeri o çun. Vjeri, vjeri. Vjeri qenit. O, po, dhe unë po vdes për vete, ça bëjmë kështu? Ik. Opa, ringjallu. E, unë u ringjalla. Hajde, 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 hajde. Ore, është haker o buraj, se s'ka mundësi, sa shpejt ikën. Oho, unë vdiqa çuna. Goodbye my life. Goodbye, nuk, nuk jam me thash o burr. Po pse s'mu kariku meçi shpejt? Çuna shife sa bën me atë robotin, o çuna, është i papara i roboti. 13. A kuptoni o çuna qa është, qa do me thënë ai roboti. Tani, në video, unë do, unë mendova që të blija një karakter, të blija këtë Red Deathin, edhe në base mundem ta blej. Nuk e di. Tashi, do marr këtë, sepse se kam përdor asnjëherë, problemi. Shi si e kapa unë këtë pasi, çuna, i hidhem direkt tu, i dal prapë në surrat. Është pak e vështirë çuna të lozësh me këtë se ky do përqendrim. Okej, ja çuna se, se kjo shpata i heq shumë. Për pak e kapëm atë, do i shkojmë kështu. Opa. O vlla nxori në loja. Me vërtet? Po. Nxori në loja loja. Shife çuna sa i heq i heq ajo gjëja që i lëshojmë ne këtit, ja. Nërsa shpata çuna i heq 26 jetë. Po kështu për ky për PvP me njerëz nuk është i mirë çuna, ju a garantoj unë. Unë nuk e di pse e bleva, e bleva sa për indekse çuna prandaj. Po kur mos e blini ju këtë lojtarin çuna se nuk është i mirë. Do me thënë, unë i kam vrarë dy me këtë, po nuk i karikoj tjeta shpejt është problemi këtij të çuna prandaj. Prandaj është problemi çuna. Ja, unë e kapa atë, se di si e kapa. Mos e çuna, ja, vjen ky o burr red red flagu ai që. Ja, burr, janë dy kundra një, o burr, ça të bëjmë? E kapa? Jo, se kapa. Unë duhet shkoj sa më larg sepse ky nuk është karakter për na afër, çuna. Thash, o do hidhesha me lepin, o burr, po s'po bënte. E pa dhe këtë karakterin e çuna si është, mora 300 e ca. Po ju tregoj karakterat që kam. Okej, erdhi, bravo. Po ju tregoj karakterat që kam. Tani kam këto karakterat, po këto do ju tregoj në fund, jo çuna. Kam këtë gocën, e kam blerë super fare kjo goca. Me këta mund të fluturosh, o çuna. Shife, ka, ka këshu ajo. Nuk ka pa fund, o çuna, po. Aq sa doni ju, ka. Shife është dhe e mirë, o çuna, për këshu. Se, domethënë, nuk është aq e mirë, o çuna, po. Unë vetëm për këto e mora, për re, ato pllakat. Se këshu ajo është e mirë, o çuna, i bën 20 e ca damage, vetëm ajo e gurit. Ja, e vrava unë, se i bën shumë damage ajo e gurit. Unë kam bërë një kill tani për momentin. Po iki tash u lëshova në tokë çuna dhe tani do i hedh gurat aty, po tre gura lëshon këto çuna, nuk lëshon kush e di sa. Ja, çuna më duket se vrava një, jo. O, tha se vdisha çuna. O, nuk fluturoj dot më shumë çuna. Kush jeti kjo me gura? Po, o zot. Ngeca tëra aty lart. O çuna, ky roboti që ka vllai im është shumë i mirë, o çuna. Edhe kjo goca që kam unë tani nuk është aq e keqe, çuna, po. Është pak për na larg, kjo nuk është për na afër. E vrava, më duket apo jo? Se Jo. vrava. E kam ngecë të plak. E kam, okej, okay, tregova me këtë gocën, mora 200 e ca me këtë gocën. Ju tregoj karakterat që kam tani. Këtë Dr. Lightin e kam blerë se më thoshin se e rref Aquamanin, edhe vërtet e rref, po unë s'di ta përdorë, çuna. Problemi im. Është pak e vështirë ta përdorësh Dr. Lightin, o çuna, se Më vdik kam bërë. Shife sa e vështirë është, o çuna. Është shumë e vështirë ta përdorësh, çuna, po njëkohësisht ja, ju thash, çuna, që është shumë e vështirë ta përdorësh Dr. Lightin për ata që e lozin, din, po unë nuk e loz shumë këtë. Edhe ato të dy i pat, kështu që ato karakteret i pat na vllai im, kështu që unë po vazhdoj me këtë. Okej. Prit se po shtoh pak dorën, okej. Ky është, ky për mendimin tim është on top, vetëm Dr. Light ja mund këtë, po unë si ta përdor. Ky është on top, po çuna nuk s'ka njeri që e mund këtë. Përveç këtyre karakterave që ecin shpejt, o çuna, se ky nuk i kap dot me këtë gjën e vet. Kam bërë Po, ti mu. po këto karakterat që ecin avash, çuna, ky i thanë në burr. Me thonë drejtën. I thanë burr, nuk s'ka shans mos t'i vrasë ky. Dua killa burr, si qa ke. Ja ti më vrave mu, që të thot qa ke, he, zot na ruaj. Është vrarë për killa. Okej, vdiqa, prit pak çuna se që dua të bëj diçka. Çuna, u riktheva sepse kishte pak lag telefoni, ja dhe vllai im e pas kanë vrarë. Shumë bukur o çuna. Ja, çuna. Mbase mund të marr atë njeriu, nuk e di. Në këtë video mbase, nuk si dihet, por kam edhe i surprizë. Mbase. Surprizë shumë e bukur. Do blej edhe një karakter, po do blej atë të parin, pastaj Si se i kam e vrapaj. Më duket se ai ka ato, prit të çuna, jo nuk do bëj Unë reset. atë do vra. Unë atë do marrja. Nuk do bëj reset, nuk do bëj reset. Do pres derisa të më vrasin në njëri. Unë vrava atë. Mirë. Okej, çuna. Këtë nuk i vret dot, ky shio por si rrotullohet, ky nuk s'ka shans ta vrasi, po se kap dot unë këtë çuna. Ja, shi si ikën ky? Kur s'ka jetë ikën ajo çuna, shi sa shpejt ikën o vlla. Sun s'mund ka ta kap dot. Qa bën ai se ata do blejun. Prit. Hajde tash. Qa bën ti? Aha, jo çuna, s'do e blej. Thash se ishte ai që nxirrte kafsh, po s'dua ta blej. Ky që nga një njeri koti. Ai o çuna, ai atje nuk s'doja ta blija fare. 67 o çuna, s'ka me ça t'i bëj killat. Killat mua mbase mund t'i bëj me këta njeriun. Që ka vllai im, po nuk e di tash. Nuk kam nevojë t'i ngacmoj, ja, vdes direkt ajo, po nuk. Hajde bro, hajde. Bjerje çuna. Mos e pur pusho, çiko, vlla pusho. Se më vrau. Se më ngrit në nerva të burr. Çuna. Çuna po kërcejnë këta. Dhja raca. Bo, bo, dy flesha bashk, nuk, nuk shtyhet o burr. O, bo, bo, edhe ky elefanti. Fleshin unë s'e vras dot si për shembull se mezi më karikohet ajo mu. Edhe ikën fleshi, shi se pat jo, ja. Normal, bu. Okej, çuna. Prej tani të vi dhe vllai. Vlla, o Samuel vdiqi çiko burr se do e mbyllim videon tash. E! Nuk do të shash në video. A dole nga loja ti? Dole nga loja? Mirë, futu tash se do bëjmë mbylljen, do e mbyllim videon. Futu se do mbyllim videon, o burr. Do futesh ajo. Nuk ishte kot o burr, po hajde tash. Ja dhe me vllajin tim. Ju përshëndesim çuna, ju urojmë një ditë sa më të mirë, bëni like, subscribe, shtypeni zilën, edhe shihemi në video më të bukura. Bye bye.